Përshëndetje të dashur televizikues të Trokit, jemi sërish në New Generation Spotlight dhe ditën e sotme do flasim për çështje shumë interesante të cilat do t'i mësojmë pas pak.
na demonstron teknikën e fërkimit së bashku me brumimin, i cili ka për funksion që të rrisë qarkullimin e gjakut në muskulaturën e pjesës së pulbës së këmbës, po ashtu fërkimi shkon deri tek muskulit hamstring të kofshës. Gjithashtu kemi dhe rritje të qarkullimit limfatik, por gjithmonë duhet pasur kujdes në zonat limfatike, poshtë fosës popliteja, poshtë gjurit, duhet kemi gjithmonë kujdes. Pse? Për arsye sepse këtu kemi noduset limfatik, gjendrat më të mëdha limfatike, të cilat ndodhen në trupin e njeriut dhe kanë për funksion mbrojtjen kundër inflamacionit ose kundër infeksionit në trupin e njeriut. Cilat janë efektet e masazhit sportiv në jetën e përditshme? Atëherë, masazhi sportiv ka një veprim qetësues të përgjithshëm, kemi rritjen e qarkullimit të gjakut, po ashtu edhe të limfës, gjithashtu kemi aktivizimin e mbaresave nervore, po ashtu kemi edhe rritjen e tonusit muskular, gjithashtu ndikon dhe në uljen e kontrakturave muskulare. Po kështu duhet të aplikojmë edhe teknikat kundër trigger points, të cilat janë shumë të pranishme tek sportistët të cilët merren gjatë gjithë kohës me ngarkesa të muskulaturës së tyre. A ka raste kur ne nuk duhet ta përdorim masazhin sportiv? Po, patjetër që ka raste, po ashtu edhe në masazhin sportiv kemi disa komplikacione, të cilat çojnë në mosbërjen e masazhit sportiv, sepse masazhi sportiv është i fortë dhe është i moderuar në forcë. Në plagët e hapura nuk duhet asnjëherë që të masazhojmë pjesën aty, por duhet një pjesë rreth 10 cm larg plagës, nëse duam të masazhojmë. Pastaj kemi në segmentit e thyrë nuk duhet të masazhojmë as edhe një herë, për arsye sepse ky është një kundërindikacion më i madh për shkak të ngjizjes së kockës. Nuk duhet të masazhojmë në zonat me inflamacion akut ose kronike. Gjithashtu duhet të kemi shumë kujdes në prani të tromboflebiteve që janë shkaktuar nga mbigarkesa e muskujve në sistemin e qarkullimit të gjakut. Gjithashtu nuk duhet të masazhojmë në pjesë të hapura, siç është zona e syve, zona e hundës, zona të cilat kanë predispozit për të dhënë kundërindikacione. Duhet të masazhojmë lehtë në zonat e kyçeve, sepse shkaktojmë kontraktim më të madh të ligamentit. Gjithashtu duhet të kemi dhe kujdes në trigger points, dhimbja tek ato është më e madhe sepse tek pacientët e tjerë. Përveç sportistëve, a mund të përdorin edhe njerëzit e thjeshtë të lloj masazhi? Po patjetër, nuk është e thënë që masazhi sportiv duhet të aplikohet vetëm tek personat që merren me sport, por thjesht duhet pasur kujdes sepse muskulatura e njerëzve normal, që nuk merren me palestër, është akoma dhe më e butë dhe tonusi muskular është më i ulët. Forca duhet të moderohet që të jetë akoma dhe më e ulët se sa mund të aplikojmë tek një sportist i cili muskulaturën e ka shumë më të fortë. Në departamentin e fizioterapisë estetike, studentët e New Generation kanë mësuar një rrit bazë rreth anatomisë së njeriut, funksionit të tyre si dhe kockat, formimi i kockave, ku fillon dhe ku mbaron, po ashtu edhe rreth muskulaturës, inserimi dhe origjina e secilit muskul. Njohja e anatomisë së njeriut është një thelb kryesor në formimin e tyre profesional, si dhe në aplikimin e të gjithave teknikave të cilat aplikojmë në fizioterapinë estetike. Vajzat aplikojnë edhe teknika të ndryshme në masazh, po ashtu kemi të bëjmë edhe me mobilizimet pasive, aktive dhe aktivo-pasive, të cilat i praktikojnë me njëra tjetrën gjatë orës së mësimit. Unë jap maksimumin tim në rjaftësimin e njohurive të vajzave të fizioterapisë estetike, të cilat ato duhet i kenë të përvetësuara në maksimum dhe për të bërë të afta për në tregun e punës. Tani jemi në ambientet e fizioterapisë estetike, ku do të aplikojmë teknikat bazë të masazhit sportiv. Për ta sjell akoma dhe më të qartë tek teleshikuesit, vajzat po na demonstrojnë disa nga teknikat bazë të masazhit sportiv. Cila është teknika që po ndjekim në këto momente? Atëherë vajza po na demonstron mobilizimin pasiv, ku lëvizjen po kryen vetëm vajza dhe jo vajza që është e shtrirë, pra fizioterapistja estetike. Duhet të kemi shumë kujdes në muskulaturën, duhet ta palpojmë më sakt nga ç'duhet për të dalë në pa kontrakturat muskulare dhe trigger pointsat, sepse kjo zonë është shumë e rëndësishme për trigger pointsat. Sepse në këtë zonë prania e trigger pointsave është akoma edhe më e lartë. Kjo ishte gjithçka edhe për puntatën e sotme në New Generation Spotlight, që jemi javën e ardhshme.